Të burgosurit në të gjitha burgjet e Shqipërisë do të kenë mundësi të shfrytëzojnë talentin e tyre në krijimin e punimeve artizanale për të përfituar para duke I shitur ato. Projekti I pari I tillë në vendin tonë ka për qëllim nxitjen e të burgosurve që të angazhohen në një projekt të tillë pune që promovon aftësitë e tyre dhe u siguron të ardhura me të cilat ata mbajnë familjet e tyre. Në hapjen e ekspozitës së punimeve të pranishëm ishin drejtori I përgjithshëm I burgjeve, drejtori I organizatës ideuese të këtij projekti dhe deputeti Gencpollo, të cilët folën për nismën duke siguruar për vazhdimsinë e saj. Aktiviteti I sotëm është pjesë e iniciativave që kemi marrë për të përmbushur objektivin kryesor që ka institucioni jon, që është integrimi I kategorisë së personave të privuar nga ligji në shoqëri. Ky është një projekt pilot për të dhënë një mundësi për të dënuarit që kanë një aftësi për të kryer punime artizanale, drejtoria e përgjithshme e burgjeve dhe unë nuk ndërhyjmë në biznesin e dënuarve në sensin që nuk vendosim ne çmimet, janë ata që I vendosin. Me pak përpjekje mund të bëhet pak më lehtë dhe më pranueshme jeta aty, duke I kthyer drejt punës prodhuese dhe duke nxjerrë të ardhurë prej kësaj pune në mënyrë që kur dyert e burgut hapen pas përfundimit dënimit, integrimi në shoqëri dhe nisja e një jete tre të jenë më mirë. Projekti është ideuar dhe vënë në jetë nga organizata No Limits, e cila u siguron të burgosurve lëndën e parë të nevojshme për krijimin e këtyre punimeve me dorë dhe u mundson nxjerrjen në tregun e shitjes dhe promovimin e tyre. Punimet mund të jenë piktura, punime druri e krijime të tjera me materiale nga më të ndryshmet. Të gjitha këto të ardhura të fituara nga shitja produkteve u shkojnë direkt të burgosurve.